Do flasim tani për shëndetin mendor dhe stresin tek fëmijët, referuar të gjitha ngjarjeve të fundit. Kemi marr stimulin si stafi 7+5 për të sjell në dobi të qytetarëve dhe familjeve që ne na ndjekin, pikërisht disa tregues për të kuptuar se kur fëmijët janë të stresuar, si paraqitet stresi tek secila grup mosh, nga fëmijëria e hershme deri tek adoleshenca, dhe për të kuptuar se cilat janë tipare që duhen lexuar më herët në kohën e dur. Ndaj sot Lediona Braho, e cila është me ne në studio, psikologe, mirëmëngjes, mirë se vjen e dashur. Do komunikoj edhe me ju, duke kontaktuar numrin e telefonit 069 20 97 789. Ju do të mund të drejtoni pyetjet tuaja nëse keni evidentuar sjellje tek fëmijët të cilat vërtet ju kanë shqetësuar. Por si fillim e nisim bisedën nga tipologjitë e stresit. Mirë se vjen e dashur. Mirë se u gjej. Diskutohet për atë stresin që konsiderohet normal tek fëmijët dhe stresin toksik, ai që bëhet vërtet shqetësues. Ku ndahen të dyja? Po, në fakt, stresi mund të jetë normal ose i tolerueshëm, por mund të bëhet edhe toksik. Dhe këto dy terma i referohen së pari nivelit dhe intensitetit të stresit, dhe së dyti a lidhet stresi me ngjarje pozitive ose negative. Edhe fëmijët, si gjithë të tjerët, përjetojnë ngjarje, qoftë pozitive, për shembull fillimi i kopshtit të shkollës, një festë, një ditëlindje, apo një vendbanim i ri, ndryshimi i shtëpisë, apo diçka tjetër, që konsiderohen ngjarje të mira, të kënaqshme. Por edhe ngjarje negative, për shembull një ngacmim në shkollë, një konflikt me një shok, me një shoqe, situata në familje, kështu me radhë. Në qoftë se ngjarjet që ndodhin në jetën e një fëmije, qoftë në familje, qoftë jashtë saj, janë me një intensitet të tillë sa burimet e fëmijës mund t'i përballojnë. Për shembull, fëmia i ka disa burime, i ka disa aftësi, i ka disa mekanizma për t'i përballuar, plus e ka suportin e duhur nga familja, prindërit e të rriturit, dhe stresi është i tolerueshëm. Në qoftë se këto ngjarje janë të vazhdueshme, me një intensitet të lartë, janë ngjarje negative që fillojnë dhe nuk kanë një mbarim të qartë, por janë aty gjatë gjithë kohës, stresi mund të bëhet kronik ose toksik. Duhet të specifikojmë diçka, pavarësisht gjithë e përdorim fjalën stres në jetën tonë të përditshme dhe pak a shumë kemi një kuptim të përbashkët për këtë. Stresi, eksaktësisht, termi shkencor, është tërësia e reagimeve që ne kemi kur na ndodhin ngjarje caktuara ose në përgjigje të kërkesave caktuara të mjedisit. Duke qenë se mjedisi është vazhdimisht në ndryshim dhe ne duhet përshtatemi, ne jemi pak a shumë gjithë kohë në një gjendje të caktuar stresi. Por nëse stresi i mirë në një nivel caktuar na ndihmon për të funksionuar, se ai karburanti që i hedhim makinës, i japim trupit tonë, na jep një lloj vrullje energjie për të vazhduar ditën, për të bërë detyrat që kemi për të bërë, ashtu dhe fëmijët. Nëse këto ngjarje stresante ose stresor, siç më ndryshe, vazhdojnë për një kohë të gjatë, si të rriturësh edhe fëmijët mund të zhvillojnë probleme të shëndet fizik dhe mendor. Po, cilat janë ato tipare që tregojnë që fëmijët janë përballë një stresi jo aq natyral, pra përballje me ndryshimet në shkollë apo çdo sjellje tjetër që mund të vijë nga ngjarje të vogla. Ne pam vetëm pak ditë më parë një vajzë e cila u paraqit në dyert e spitalit me shenja cigareje në trupin e saj dhe më pas doli që ishte vllain 9 vjeç që ishte shkaktuar ato. Të paktën kështu pohuan autoritetet. Prindrit nuk kishin dalë në përfundim që kishte një sjellje të ndryshuar tek fëmijët. Në raste të tilla kaq të vështira. Cilat janë ato sjellje që duhen lexuar në kohë? Po. Tani stresorët janë në mas të ndryshme aty tek fëmijët e ndryshëm, tek familjet e ndryshme. Dhe ajo çfarë prindrit apo të rriturit mund të bëjnë është të tregojnë të vëmendshëm me ndryshimeve të sjelljes së fëmijës. Pa diskutim, nëse një fëmijë fillon të ndryshojë sjelljen, fillon të bëhet më i tërhequr, fillon të bëhet më agresiv, fillon të shfaq ndryshime në mënyrën se si ushqehet, në rutinën e gjumit, në sjelljen me të rriturit, por dhe me bashkëmoshatarët, bie nga mësimet për shembull ose nuk ka dëshirë të shkojë në shkollë, ose bën sjellje që janë disi të çuditshme, jo tipike për të, atëherë prindrit duhet të fillojnë të shqetësohen. Ajo çfarë ne shikojmë praktikisht, jo vetëm nga media, por edhe ne ndërkohë që punojmë, qoftë me fëmijë, qoftë me familje, qoftë me të rritur, është se disa shenja nuk vihen re nga prindrit. Prandaj media ekspozon dhe paraqet gjëra të cilat mund të ishin identifikuar më përpara, por në këtë rast nuk janë identifikuar, në këtë rast nuk janë identifikuar. Dhe kur për shembull të rinj vinë në klinika dhe kërkojnë shërbim, mund të ketë kaluar shumë kohë që nga fillimi i shqetësimit të tyre. Sepse çfarë ndodh? Në përgjigje të stresorëve, për shembull, konflikte të vazhdueshme në shtëpi, midis prindërve ose midis të rriturve, dhe fëmia është në atë mjedis,
situatat vështira në shkollë, situata ngacmimesh nga moshatarët, apo dhe një të jetuar një lagje ku ka stresorë të vazhdueshëm. Pra, stresorët, si me thonë, fillojnë që nga familja, në niveli familjar, dhe vazhdojnë dhe në nivel komunitar, po themi. Në qovë se fëmija është aty i vetëm për balë këtyre ngjarjeve stresante dhe nuk merë ndim, ndërkoj që këto ngjarje ndodhin, çfarë ndodh? Truri i tij fillon të alarmohet. Të gjithë të rriturit duhet të informohen për mënyrën se si truri i një fëmije zhvillohet. Dhe vitet më të rëndësishme të zhvillimit të trurit që hedhin bazat e arkitekturës të trurit janë vitet e para të jetës. 3 vitet e para, 5 vitet e para, 12 vitet e para janë shumë të rëndësishme derisa formohet gjithë truri dhe zhvillohet personaliteti. Çfarë ndodh në trurin e një fëmije që rritet në një mjedis ku ka dhunë, ku ka debate, ku nuk ka një qëndrueshmëri dhe po themi problemet janë në familje ose janë dhe në mjedisin e shkollës apo në rrugë, te lagje janë te komuniteti e kështu me radhë. Truri i këtij fëmije fillon të ndez një lloj alarmi që quhet sistemi ose mekanizmi lufto ose ik, pra fight or flight, siç e themi që është mekanizmi stresit. Truri i tij fillon dhe aktivizon mekanizma të cilat e bëjnë këtë fëmijë të gjithë kohës një gjendje alarmi. Dhe kur fëmija alarmohet dhe ky sistem është i ndezur pjesën më të madhe të kohës, fillojnë dëmtohen funksionet që janë përgjegjëse për të mësuarit, për kujtesën, për përqendrimin. Fëmija fillon të ketë vështirësi me rregullimin e emocioneve. Dhe është e gjithë kohës i alarmuar dhe kur shkon te mjeku ose shkon te psikologu, mund të diagnostikohet ndonjëherë pa të drejtë me çrregullime të sjelljes ose probleme të vëmendjes, ndërkohë që ai nuk ka probleme të vëmendjes, të cilat lidhen me një problem zhvillimi tek fëmija, por mund të ketë probleme që lidhen pikërisht me kontekstin ku ai është duke jetuar. Dhe, po, si mund ta kuptoj një prind? Cilat janë strategjitë që duhet të ndjek një prind? Pasi her pas here kam përshtypjen, ju ma konfirmoni, kemi të bëjmë me fëmijë të cilët me kalimin e kohës duket sikur mbyllen në vete, dhe nuk duan të flasin, nuk duan të ndajnë shqetësimet e tyre, problematikat e tyre që mund të jetë dhe ky stresje i akomoduar nga stresorët për shumë faktor të jashtëm të ndryshëm apo jo. Si mund ta kuptoj një prind përpara se të shkojnë atë fazën akute që e thënë kështu që ndikon në simzënien, ndikon në performancën në shoqëri, në marrëdhëniet njerëzore, të një fëmije i cili po rritet dhe po ndërton marrëdhënien njerëzore. Pikërisht. Prindi dhe fëmija janë një njësi e pandarë dhe nëse një prind shqetësohet për fëmijën e tij, gjëja e parë që ne bëjmë është pyesim se si është shëndeti mendor, mirëqenia psikologjike e prindit dhe e prindërve dhe marrëdhënia mes tyre. Dhe shpesh herë në mos të gjitha rastet, nëse një fëmijë është i shqetësuar, i çrregulluar, në një nga këto aspekte që përmendosen disa prej tyre, ne përpiqemi dhe shohim dhe përgjithsisht konfirmojmë që është rregulluar sistemi ose struktura familjare. Për shembull, prindër që mund të mos jenë shumë prezent në shtëpi, neglizhimi emocional, abuzimi, një prind që ka probleme me shëndetin e tij mendor. Pra, së pari duhet ta nisim nga kjo. Duhet të nisim nga sa mirë janë prindrit. Si janë prindrit? Dhe çdo prind duhet i bëj pyetjen vetes, si jam unë? Çfarë jam duke modeluar unë? Si është shëndeti im mendor? Çfarë jam duke bërë unë që mund ta nxis fëmijën të zhvilloj simptomat e një çrregullimi? Dhe pasi pyesim prindin dhe kuptojmë si janë gjërat nga perspektiva e tyre dhe tek ata, atëherë aty mund të ndërhyjmë duke ndihmuar prindin dhe më pas punojmë me fëmijën. Prindi duhet të jenë shumë të vëmendshëm. Nëse një prind është i vëmendshëm dhe ka një komunikim të vazhdueshëm dhe të qëndrueshëm me fëmijën që kur vjen në jetë, deri në një moshë të caktuar që mund të fillojë të shfaqë një parë problematike, qoftë emocionale, qoftë sjelljes, qoftë me mësimet apo diçka që lidhet me shkollën apo marrëdhëniet shoqërore, atëherë prindi menjëherë kap, sepse ka krijuar një marrëdhënie të qëndrueshme. Atashimi, lidhja emocionale është baza e zhvillimit. Ndërveprimet pozitive në familje, jashtë saj, janë baza e zhvillimit. Qëse këto ndërveprime mungojnë, atëherë fëmija zhvillon simptoma të çrregullimeve që mund të vazhdojnë dhe më tej në jetë, nëse nuk trajtohen, sigurisht që do kemi të bëjmë me adult të çrregulluar. Lediona, do doja të shfrytëzoni minutat edhe për të marrë një komunikim nga ana e publikut, themi edhe një herë numrin 069 20 90 77 78, ndonjëherë bëhet e vështirë për diskutuar gjëra që ndodhin familjen tuaj publikisht, por mund të dërgoni dhe mesazhet tuaja të cilat ne do t'ia përcjellim Ledionës. Por flasi për ato familje apo prindër të cilët nuk janë të vetëdijshëm dhe ndoshta u duhet një literaturë për të kuptuar dhe për të analizuar sjelljet e fëmijëve. Sa të informuar janë. Dhe ju e keni hedhur një hap në këtë drejtim. Sigurisht, përgjithsisht unë mendoj që prindrit, sidomos prindrit të rinj, janë më të informuar krahasuar me brezin e prindërve tanë për shembull.
ka më shumë informacion që qarkullon. Unë bëra një studim para pak kohësh dhe një ndër pyetjet e studimit ishte ku informoheni ju për prindërimin, ku i merrni këshillat, çfarë janë burimet e informacionit dhe interneti ishte burimi i parë më i rëndësishëm që prindet shfrytëzonin për të marrë këshilla për prindërimin dhe për të marrë informacione. Dhe më pas vinin profesionistët, për shembull mjekët, pediatrët, psikologët dhe këshilluesit, dhe pastaj ishin personat e afërt familjarë, për shembull prindrit e tyre, nuk ishin ndër të parët, po ishin edhe prindrit një burim i rëndësishëm informacioni për të marrë këshilla për prindërimin. Kështu që prindrit po informohen dhe kjo është një gjë e mirë. Megjithatë, ajo që un konstatoj nga praktika ime e punës është që përgjithsisht ka një vështirësi për të punuar me veten dhe prindrit vinë sa herë që gjërat kanë arritur aty ku nuk mund të zgjidhin më vetë, praktikisht. Do më thënë, jam përpjekur që të gjejnë format ndryshme, alternativat të ndryshme për ta ndryshuar si edhe fëmijës, për ta bindur fëmijën, për të punuar me fëmijën në mënyrën e tyre, dhe mbasi janë përpjekur për një kohë të gjatë dhe nuk ja kanë dalë dot, atëherë vinë për të kërkuar ndihmë, po ka raste kur është shumë vonë. Ka raste kur është shumë vonë. Lediona, unë shoh një bluzë e cila ka shkruar diçka. Kroni dhe pulbartat. Po. Përse kjo zgjedhje sot dhe kush është, çfarë është Kroni dhe pulbartat? Kroni dhe pulbartat është një libër për fëmijë, të cilin unë kam botuar dhe publikuar së fundmi. Na thuaj për urinë. Urinë. Faleminderit, shumë faleminderit. Dhe doja ta ndaja, pse jo, edhe ta merja me vete sot. Është për një fëmijë dhe ndër të tjera, domethënë përveç historisë që trajton libri, doja ta lidhja edhe me temën për cilën jemi duke folur. Është një bebe e cila vjen në jetë para kohe, përjeton shumë stresor që kur vjen në jetë derisa po them kalon në riskun shëndetësor dhe mbijeton dhe fiton jetën e vet, dhe në libër jepet një mesazh ndër të tjera shumë e rëndësishëm. Një bebe rritet e shëndetshme dhe triumfon mbi çdo risk dhe gjallërohet dhe zhvillohet si një bebe e shëndetshme, nëse ka dashuri për kujdesje, rutina të qëndrueshme dhe nëse sistemi i tij familjar dhe familja e vogël dhe e madhe janë në harmoni me njëra tjetrën. Dhe është e kundërta e saj që ishim duke folur. Sa më shumë stresor të ketë në mjedisin kur rritet një fëmijë, aq më shumë kjo do ndikojë negativisht në zhvillimin e trurit, po jo vetëm në zhvillimin e trurit, se ndonjëherë ne themi që okay, pse fëmia po sëmuret kaq shpesh. Dhe fëmijët sëmuren shpesh kur sistemi i tyre imunitar bie, janë më të prirur ndaj virozave, janë më të prirur për zhvilluar dhimbje të kokës, dhimbje kronike të barkut, të vjella deri në çrregullime të tjera më të rënda, për shembull astma ose probleme me mushkërit apo dhe deri në probleme kardiake, sepse sa më të mëdhenjt janë stresorët dhe sa më të mëdhenjt janë faktorët e riskut dhe sa më të ulët faktorët mbrojtës, aq më shumë të riskuar janë sistemet imunitare të fëmijëve tanë, dhe ata shkojnë te pediatri, ndërkohë që aty është po them ekrani, pjesa e trupit është ekrani ku projektohen të gjitha problemet emocionale dhe marrëdhënore të fëmijës. Kështu që për të mbrojtur sistemin imunitar të fëmijëve dhe për të ulur dhe numrin e vizitave dhe sëmundshmërisë së tyre, patjetër që ka të bëjë shumë dhe shumë e rëndësishme pjesa e forcimit dhe fuqizimit të marrëdhënieve. Gjëra kush është Kroni? Kjo marr shkas nga Kroni. Po Kroni, kush është? Kjo marr shkas nga pacientët që ke patur, nga një histori e vërtet, të cilën po, është një i ke bashkangjitur edhe informacionin se si duhet. Po, është një histori e vërtet, po Kroni është nipi im, është djali motrës, dhe është një fëmijë që më ka frymëzuar dhe atij dedikohet së pari, po përveç Kronit dedikohet gjithë fëmijëve, sepse tregon rrugtimin në vitin e parë të jetës së një bebe, që kur konceptohet derisa bën 1 vjeç dhe tregon se sa të rëndësishme janë gjërat që ndodhin në vitin e parë të jetës për një fëmijë, për zhvillimin e tij mendor, psikologjik, emocional dhe pikërisht në atë që unë thash më lart, domethënë në zhvillimin e tij tërësor dhe të shëndetshëm. Pulbardha. Pulbardha. Do të kujtire. Siç kemi thënë gjithmonë që fëmia ti sjell pulbardha. Pulbardhat. Në një reflektim paksa simbolik, pulbardhat përfaqësojnë dëshirën për liri, domethënë, dhe dëshirën për të fluturuar dhe ndoshta është simboli se ndonjëherë shumëtare nuk e mendon në mënyra të vetëdijshme gjitha gjërat dhe simbolet që zgjedh, por pasi reflektova më vonë pasi e kisha shkruar, atëherë mendova që është simboli dëshirës për liri dhe dëshirës për të fluturuar dhe aspektit që lidhet me fantazinë e ëndrat e një fëmije që janë shumë të rëndësishme.
Bukur. Lediona, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Si për herë, për këshillat, për kohën, edhe për dashurinë e dhënë për të përmirësuar atë që ne duhet të bëjmë më mirë. Dashuria brenda familjes tonë, që lidhës që ndryshon shoqërinë.